Faleminderit zonja Vokshi, zoti Balla e ka fjalën dhe më pas zoti Berisha. Ju lutem të lajmërohet se nuk e shoh në sallë. Doli nga salla sa të flasun do vi prap. Jo e ka bërë gjithmonë, po ti je vetëm e qeshmja nuk të shkon nga të gjitha gjërat e tjera. Zoti kryetari i seancës, drejtues i seancës, nderuar koleg deputet, kisha shpresuar që deklarata e dy ditëve më parë në emër të Partisë Demokratike kishte qenë një lajthitje momentit. Sepse të çohet kryetari i grupit Partisë Demokratike, një parti që ka qeverisur vendin për 13 vjet, dhe thotë që pse i shani ata, pse u thoni mostra atyre që kanë vënë bomba, dhe të marri përsipër të bëj avokatin e tyre, sigurisht ky është një akt i rëndë për partin fjalë dhe për demokracinë tërsi. Në fakt kisha një pyetje për kolegët deputet, a ka mundësi të na thotë në njëri për jush ku e keni çuar sot lulin? Po si s'ju vjen tur për kryetarin që keni, i cili shkoi partinë shtyllës dhe thoshte s'ka nar ndimat. Pse talleni me të? Edhe ti Albana, pse tallesh me të, se ti e more për dorë e çova atje? Pse nuk i the për para lulit, mor lul, thuj, këtu në shtyllas nuk është përmbytur se është kodër. Apo e more për dorë, hajde se shkojmë atje që me qenë se kanë qenë përsekutuar, se edhe të përsekuturit nuk ju votojnë më, se mjafti gënyhet për 20 e ca vjetë me radhë, hajde të shkojmë atje se do të presin mirë lul, pavarësi se nuk janë përmbytur. Me gjithse, s'ka pasur shumë faj partia luli, sepse me këmp dhe me qizme ishte në një pjesë Shqipërisë tërsisht pa përmbytur, por mendjen e kishte tek përdorimi politik i bombave kriminale në Tiranë. Dhe për këtë nxorri sparin nën kryetarin dhe më pas doli vetë me vrap që të ndaj gëzimin me kriminalët. Po si nuk i vjen turp këtij Lulzim Bashës, që dele bën klonin e Saliut për të mbështetur krimin, duke sharë për ditë ata që luftojnë krimin. Kjo sjellje është e pa precedent për çdo opozit një vend demokratik, por që është e përsëritur për partin demokratike. Kjo sjellje ka një shpjegim. Thashe përsëritur, sepse këta gjithmonë kanë qenë në anën e kriminelve dhe jo në anën e shtetit, por kanë sulmuar shtetin kur kriminelet kanë sulmuar shtetin. Në vitin 2003 nga Lazarati u qëllua mbi avionin e policisë italiane dhe ishte po njëti person nga e po e njëta foltore që bërë një deklarat kundër shtetit duke mbrojtur kriminelet. Në qershor 2014, kur policia po vendoste shtetin Lazarat, përsëri e njëta deklarat nga të njëtat persona kundër shtetit në mbrojtjet kriminelve. Në gusht 2014, kur edhe në Dukagjin, po hynde shteti dhe u qëllua helikopteri policis nga elementet kriminal, për sëri e njëta deklarat nga foltoria Partisë Demokratike, kundër shtetit edhe pro kriminelve. Edhe kur u vra heroi demokracisë Azem Ajdari, disa minuta më pas, e njëta deklarat nga Partia Demokratike, kundër shtetit në mbrojtjet kriminelve. Të njëjtën gjë bën edhe dy ditë më parë. Sulmohet me bombë familja e ministrit brendshëm, ndërsa ju vetëm pak orë më pas dolët dhe mbrojtët kriminelët. Asë një shprehje solidariteti për kolegun tuaj, për kolegun ton, ministrin më të suksesshëm të brendshëm në këto 24 vitet e fundit. Kush është shpjegimi? Pse po do të dele para dhe bën akuzat monstruoze kundër shtetit në mbrojtjet kriminelëve? Kolegët deputet Partisë Demokratike thonë se lulit disa për jush, vetë thoni se lulit ja ka mbushur mendjen Saliu që mund ta rrezojë Edi Ramën me bombat e rrugëçërve dhe me revoltën e hajdutëve të dritave. Aq shumë ja ka mbushur mendjen Saliu lulit sa i ka ikur mendja fare deri në pikën që shkon kërkoi ndihmë në that për një fshat që nuk ka pasur asnjë pikë përmbytje. Hajde kryetar partie, hajde kallame shkuar kallamit me këto që ka bërë edhe këto ditë pak. Do të thotë dikush sall, apo ata që na dëgjojnë përmes televizionit, po këta socialistët, qofshin PS-s apo të LSI-s, pse ja qajnë hallin
kryetarit e mruar të PD-s. PS-s dhe LSI-s intereson fakt lulin kryet të PD-s. Po e vërtet. Po aq e vërtet është dhe fakti që nuk na intereson fati politik i Lulzim Bashës, nuk na bëhet von fare për të, për fatin e tij politik. Por kush e duron dot përsëri Saliun qershor në kryet të PD-s? Sepse tashmë është kuptuar që deri në qershor mban kandili politik i lulit në zyrën e drejtorit Shqupit. Po, t'jeni sigur, t'u a them unë, deri në qershor, dyshja Rama Meta do të nxirrin nga zyra e bashkisë dhe të paktën nga tre çeregu i bashkive dhe partia do kërkoj bacën, se partia e Dumbabës është ajo që Luli e di më mirë se unë, e di dhe më mirë se Tritan Shehu, do të qoj Lulin shtëpi dhe do kthej Saliun, që është ja juaj, pak në intereson. Nderuar koleg, më falni nëse e shkela pak me Lulin, por nuk mund heshtja dot sot pa e thënë troç, se çfarë kloni ka vënë Saliun kryet Shqupit deri në qershor, natyrisht, vetëm deri në qershor. I dyti, Saliu është përgjegjës kryesor për të gjitha plagët e mëdha që ne po kurojmë me reformat tona. Luli dhe Saliu nuk dinë ç'bëjnë, se po e shohin që ekonomia, siç konfirmon edhe FMN, ka nisur trimëkëmbët. Ata nuk e duarin mëkëmbjen ekonomisë, sepse duan anarshi e turbullir. Prandaj bëjnë thirrje vetëm për mospagim dritash dhe për shtet policor. Ne nuk po ndërtojmë një shtet policor, por po ndërtojmë shtetin që Luli dhe Saliu e kthyen në një repart bashkëpozukësh, duke nisur nga policia që e kishit vendosur ju në prerjen e krimit, dhe ne përfundimisht e kemi ndarë policinë e shtetit nga marrëdhënia me krimin që e kishit vendosur ju. Lidhur me rënkimet që shëndrohen akuza qesharake dhe balë të ndyrë kundër policisë shtetit, pranojeni këshillin ton miqësore. Bojkotoni veten nga deklarata të tilla që as vet nuk i besoni. Të vetmi në këtë vend që nuk duhet flasin një fjalë të vetme kundër policisë shtetit, jeni ju që për 8 vite me radh e lat policinë e shtetit në duart e gates dhe të gonit. Si nuk ju vjen turp, kur ende, kur nuk keni kërkuar falje për shtetin e marrë peng në Lazarat dhe në shumë zona tjera të Shqipërisë. Ju, që nuk e lat policinë e shtetit zbatonte urdhrat e prokurorisë për arrestimin e vrasve, atyre që shkrepën këmbëzën, se vrasit e vërtet sigurisht ishin urdhërosit, me 21 janar dhe në Gërdec. Ju të PD-s, diçka keni që ju ka dhimbur shumë ju ka dhimbur goditja në Lazarat, më pas Dugagjin dhe tani në Zibrak. Diçka keni, jeni dëmtuar shumë, na e thoni, çka keni? Dhimbje madhe, po duroni. U a tham para një viti e ca, që ky ishte vetëm fillimi i dhimbjeve, dhe sigurisht, mos bërtisni sa ko keni dhimbje. Si mund t'jeni kaq qesharak? Kapet banda, arrestohen trafikantët, më pas dalin këta në konferencë për shtypi dhe akuzojnë policinë pse arrestuat bandën. Unë kam një pyetje, tani, kur arrestohen, kush e ka fajin? Policia apo ata që arrestohen? Sqarojeni këtë gjë, sepse nuk dini, konferenca tuaj për shtyp nuk kanë kuptim. Rasti më tipik është marrëdhënia juaj shumë e ngushtë me gatën. Ju nuk e arrestonit, apo jo? Madje edhe kur shkoi policia të arrestonte Sali Berisha, fliste në telefon me ta dhe i thoshte: "Gate, hero, mos u dorzo, sepse ti po mban gjallë shpirtin demokratik në Lazarat." Zoja dhe zotrinë deputet, viti 2014 ishte viti i parë që riktheu jo vetëm besimin në institucionet e shtetit, por dhe policinë e shtetit në nderin e qytetarëve shqiptarë. Ishte viti i parë ku Shqipëria nuk kishte më vend origjine për lëndët narkotike. Shifrat ju i dini mirë. E gjithë fushata kundër kultivimit lëndëve narkotike shënoi kulmin me aksionet Lazarat, në Dukagjin, në Tiranë, rrethin e Tiranës, në disa zona nxehta të vendit, duke shkulur dhe asgjësuar lëndën narkotike që ishin mbjell si vazhdimi të njëjtës histori që vazhdonte prej vitesh sa kohë ju ishit pushtet e nuk luftohej nga askush prej jush. Po kështu, rezultatet kundër lëndën narkotikeve që janë kishin për tranzit Shqipërinë. Shifrat flasin vetë, duke treguar dimensionin real të punës që ka bërë ministri i Brendshëm, policia e shtetit kundër trafikimit lëndëve narkotike,
që janë ishin në kohën tuaj Shqipëria vend origjine, sot kur më. Punë reale policisë shtetit kundër korrupsionit sipas nesh fillon duke luftuar korrupsionin brenda forcave të policisë shtetit. Mbi 800 punonjës policie gjatë një viti e gjysmë të sankcionuar në emër të ligjit dhe së drejtës për vepra penale të korrupsionit apo dhe të bashkëpunimit me element kriminal. Më thoni ju, një person vetëm, gjatë 8 viteve qeverisë suaj në policinë e shtetit, që tjetë larguar nga policia e shtetit për këtë vepër penale. Qeveria jonë nuk ka lëvizur në asnjë angazhim para popullit. Po që janë këta? Këta që i kërkojnë hesap qeverisë për premtimet, sa po është mbushur më shumë se një vit, kur në 8 vite shkatruan, vran, vollën e zhytën ekonominë në humnerën e borxheve. Nëse Luli dhe Saliu kërkojnë të nxisin anarshinë dhe turbullinë, nëse duan mos respektimin e ligjit, kjo është zgjidhja juaj. Por mos merrni në mbrojtje kriminalët. Distancohuni nga ata që bëjnë akte terroriste. Partisë Demokratike nuk i kam nastuar ende 72 orë që të dënoj aktin kriminal të tre bombave në Tiranë. Po kjo majorancë është e vendosur për ndërtuar shtetë, për të respektuar ligjin. Pasi vetëm kështu mund të vazhdojnë reformat dhe rimëkëmbja e Shqipërisë sonë. Prandaj, kjo majorancë mbështet fuqishëm qeverinë e kryeministit Rama, prandaj mbështesim ministrin e brendshëm dhe gjithë ministrat e qeverisë sonë. Faleminderit. Faleminderit zoti Balla, zoti Paloka e ka fjalën për replik. Më pas zonja Vokshi për replik. Zoti Berisha, juve keni radhën për diskutimin. 2. Zoti drejtues i seancës, nuk do bëjmë fakt replik me deputetin para folës, sepse për këtë deputet sigurt bëhet ai ligji që premtoi kryeministri për kriminalizimin prap shpives duhet dënohej me burgim përjetshëm. Kam këtu në dorë disa faturat energjisë. Kryeministri pak më parë deklaroi se i ka falur thot. Faturat qytetarëve që kanë pasur fatura abuzive. Ato që ishin deri në vitin 2010. Këtu janë të paktën 10 fatura energjie të datës 24/2015. Vin nga Laçi. Kanë të gjitha faturat të njëjtën tarif, energji elektrike, thot, 200.000 lek, tarifa e parë, deri në 300 kWh, 32.000 lek, tarifa e dytë mbi 300 kWh, 168.000 lek. Në fund fare, me gjithë të vëshohet tjera, i bie që një qytetari në Kurbin të paguaj 327.000 lek. Janë të gjitha faturat njësoj. Ky zotria që ju fali në thonjza, sepse vendimi ishte erës, ato deri në 2010-ën, ja çfarë po bën sot. 300.000 lek paguan një qytetar në Laç. Janë qytetar të thjeshtë, nuk kanë as fabrika, as kombinate, as superfosfatin, as gjë tjetër. Këtë po i bën kjo qeveri qytetarëve të saj. Faleminderit. Faleminderit, zonja Vokshi dhe më pas zoti Berisha. Atëherë, meqense kolegu im përmendi emrin tim disa herë, po është e vërtetë që kryetari, zoti Basha, ka qenë në shtyllas. Por duke dashur të bëni figurë të mirë para shefit tuaj, bëni edhe figurë shumë qesharake, sepse tregoni që juve as pak nuk i interesoheni për banorët e zonave të përmbytura. Është e vërtetë që shtyllasi nuk është përmbytur, por gjithë banorët që jetojnë në shtyllas kanë tokat të përmbytura. Dhe mund të ja vetëm një emër dhe shkoni dhe vërtetojeni, zoti Balla. Edmond Ajdari, 400 kokë dhenë, 250 qingja, pa ushqim. Edhe këto që i ka shpëtuar nga përmbytja, nuk po i ushqen dot, sepse tokat i ka të përmbytura. Pra nuk ka ushqim për gjën e gjallë. Pra shkoni dhe interesoni se si zoti Ajdari ka edhe qindra të tjerë banor të shtyllasit.
Dhe prandaj Zoti Basha ishte në shtyllas, dhe jo vetëm atje, po ka qenë në të gjitha zonat e përmbytura kaqherë, aqherë sa kryeministri juaj nuk ka dalë dhe në televizion. Është njësoj sikur se ministri tha që nuk është përmbytur Gjirokastra, është në Shpatmali, sepse ai nuk e din, sepse s'ka shkuar asnjëherë, nuk e din që ura e grupit të kërcyrës është shkatruar, që fshatrat janë të izoluar, që pasarelat janë shkatruar dhe fshatrat e përmetit janë të izoluar. Faleminderit. Faleminderit zonja Vokshi, zoti Berisha e ka fjalën. Zonja deputete, zotëri deputet, zoti kryesues i seancës, të dashur qytetar dhe qytetare. Këtu para me ndigjuat një ligjërat